popuj, një det, një mitësi. Ky është slogani i Italisë. Udhëtimi është gjëja më e mirë për të njohur një vend me kulturë në vete. Ekipi radio-televizionit Preshevë ka bërë një rrugëtim gjatë për në vendet arbëreshe në mënyrë që t'ju sjellë nga afër jetën, kulturën dhe traditën e vëllezërve tanë arbëreshëm atë ndetit në Kalabri të Italisë. Rreth 500.000 shqiptarë jetojnë në Itali, ku para 500 vjetës shqiptarët u vendosën rajonet italiane, veçanërisht në Kalabri, ku janë edhe sot, me të drejta, me tradita, zakone, kostume, këngët e vallët e tyre dhe me ushqimin tradicional. Kalabria është një nga 20 rajonet e Italisë. Qendra administrative Kalabrisë është Catanzaro. Kalabria ish Brutiumi, është region e Italinë jugore, në jug të qytetit të Napolit, në afërsi me ishullin e Sicilisë. Në veri kufizohet me regionin e Bazilikatës, në perëndim dhe në detin Tiren, ndërsa në lindje me detin Jon. Ky region përfshin 15.080 km katror dhe ka rreth 2 milion banor. Qendra më e rëndësishme është Reggio di Calabria, me 180.000 banor që është port i rëndësishëm i Italisë. Rajoni Kalabris ka 5 provinca, Catanzaro, Cosenza, Crotone, Reggio Calabria dhe Vibo Valentia. Një nga rrjedhojat e pushtimit turk të trojeve shqiptare, ishte edhe emigrimi shqiptarve drejt Italisë. Familjet e shumta fisnikë shqiptar që nuk dëshironin të bashkëpunonin me turqit dhe të pranonin islamin si fe, filluan të emigronin drejt gadishullit Apenin. Bashk me fisnikët, u shpërngul edhe një pjesë e mirë e fshatarsis të cilët i prisnin kushte më të mira jetese. Arbreshtet dhe duke mos qenë në trojët e tyre etnike, e disit shkëputur nga toka amë, gjithmon jetuan në vet huaj me krenarin se janë gjak arbri. A e kanë haruar sot arbreshtet gjuhën, kulturën dhe traditën, gjatë qëndrimit tonë disa ditorë në Kalabri, ne vizituam disa vendbanime ku takuam shumë vëllezër e motra arbreshe, nga cilët morëm opinione për autoktoninë e tyre dhe ruajtjen e traditës shumë shekullore. Ju prezantojmë qytetin Civita apo në arbërisht qyteti Çifti Arbresh. Ky qytet do të jetë qyteti i kujtimeve tona të bukura. Civita ose Çifti ka muzeum etnik arbresh dhe urën e djallit, që është pjesë e parkut kombëtar Pollino. Qyteti në vetvete është prerë në mal me pamje të bukur. Çifti ishte qyteti më i bukur arbresh, i shtruar si margaritar në mes shkëmbinjve që ngjajnë me flegrat e një guaske, i lëmuar në njërën anë nga një prua zhurmus, nga gryka e thellë që e thyen edhe malin. Shtrohet i qetë në fush, e rrjedhi i heshtur deri në det. Arbreshët janë pjesë e komunitetit shqiptar të pakicave që jetojnë në Italinë jugore, sidomos rajonet e Puglia, Bazilikatës, Molise, Kalabri dhe Sicili. Arbresh po ashtu kanë edhe kulturën e tyre të veçanë, që kanë qenë në gjenjë të ruajnë identitetin dhe originalitetin shqiptar gjatë shekujve. Gjatë shekujve arbreshët kanë arritur të ruajnë edhe zhvillimin identitetin e tyre në sajtë të kokëfortësisë dhe vlerave kulturore. Në sheshin e Çiftit Arbresh, spari pam mbi shkrimin, Muzeu Etnografik Arbresh Çivita. Takuam drejtorin e këtij muzeu Dimitri Emanuele, i cili me zemër të madhe na priti dhe na informoi për tërë historikun e këtij qyteti, për aktivitetet dhe për mënyrën e jetesës së arbreshëve në Çivita. Çivita në proporcionin e popullsisë ishte më shumë plesë sa të rinj, ndryshe siç i quhin arbreshët, të rinjët apo trimat. Sipas drejtorit Emanuele, brezet e rinj do të kenë më të vështirë për të ruajtur gjuhën dhe traditën arbreshe. Të rinj të arbresh ka disa vite që braktisin trojet e tyre shumë vjeçare, duke frekuentuar qendrat e Italisë për perspektivë më të mirë. Ju jeni arbresh, jetoni këtu në Çifti. Po. Na trego pak për jetën këtu që bëhet. Sa arbresh i ka Çifti këtu? Komuna Çifti, dhe si jetojnë?
Në këta ka të ndë arbrejshë, që janë largu ka udit kombetare, e bëhen nga herë më të vogël, trimat, i kjenë, se kanë gjejnë punën e gjejnë ndër qytetet e mdha, Rom, Milan, të kështë më punë. Këtu sa shumë punë, e primat ikin, edhe i birë iku, e vate të veriu e Italisë, e atje punon mirë. Po, do të vinë papan qift të Kalavria, ku gjënë punën edhe këtu. E ndi këta ka të undë, janë më shumë pjeqë se tri. E janë katunde pjekësh. E shkollit bëhen më të voglja në ngjan djalloshi, kua njën po mina. Janë më pak, e shkollit bëhen nga herë më të voglja, se janë pak shkollel, pak djalloshra. E kjo situata. Janë që katunde që janë më afir, që kanë më, janë më të bget, kanë shumë dhejra, bëjnë kumërqë, shesin, blejin, e ata, spizana, jo më e male, spizana, e arbreshvet, edhe frasnita, se frasnita gjëndet afir, uda male, uda, autosole, autosole, cioè uda dialet, shkon gjith italin, ata janë më afrën, ma këta ka tunde që janë largu, që janë më, në thobi, paesi interni, cioè ka tunde mbrënda afrë maljevet, kanë më pak banorë, e nga vit, ullet. Ti po fletë arbresht, sa din me folë, sa arbresht nuk e kanë harru gjuhën? Ma gjuhën, në thomi gluha, qift, në thomi gluha, është më e vjetër, forse mund jetë se jemi ka e piri, në thomi gluha, prasnit tonë gluha, po, kuptomi, gluha, në sembri, lingua. Të voglit, nënk foljen më gjuhën arbreshe, ata foljen italian, janë e harrojen. Pse? Se gjegjën radioja, televizio, gazetat, janë gjithë, edhe na këtë bëmi gazetën, na ka, 10 vjetë, po trimat, nën kanë dashuri shumë për traditat e gjuhën arbreshe. Jemi më naqë, jemi më të mdhej, i blomi, e indijemi të këzëmra. Po trimat, pak, shumë pak. Tradita so poruët, kultura, tradita arbreshe? E trimat, kjo, problemi e kjo, se trimat nëng janë interesuar për këto shurbise. Ata ven ljujen futbolin, ven të diskoteket, kanë probleme më tjetra, jo probleme në kulturis, na i tres mingini, bëmi konference, potrimat rjen shumë pak. Po darcmja, martesa, që shbohën këto? Traditat janë gjithë, akoma janë traditat. Marteza është mqish, është rriti bizantin, janë ikonat, e bëhet marteza është tradit, si ishtë tradita, si bëkshën më parë, me kurorit, është tradicionale. Edhe bëhen valet, ndër pashk bëhen valet,
cioè ballet është breden, ljujin, una danza, danza, cioè këndojin e valzojin. E kjo është tradita më e vjetër që është, që edhe vash, gjithë vash, asë të trimat, vëhën bon kostumin, kostumi tradit, e këndojin këngit e Skanderbegut, këngit e Kostondini e Jurendina, i vjeshe mali, e akoma janë nga vit bëhet të martjen e pashkëvet. Nga vit bëhet kjo fest e madhe, që është fest e arbreshvet, se kujtojin qëmimin e Skanderbegut, kur ljuftoni kundru Turkut, kundru Mehmeti Turku, Jusul, Arberia, Hinesh Arberia. Muzeu etnografik në Qivita është themeluar para 22 vitesh, i cili ka një rol veçantë për arbreshët Qivitas. Arbreshët e këtij qyteti kanë edhe gazetën me emrin Katundi Ynë, e cila është themeluar 40 vjet më parë. Ki muzeu themelua ka 20 vjet, 22 vjet më parë themelua. E u themelua për të vlojim gjithë këto kostumin, dopo gjithë shurbiset e punës të vjetra, si punojin më parë me pramende në drurit, me zguën, zgoj druri, këto në njëtë në njën më, ishin strumente që zarshin ka shumë vjetë më parë. E na i bluam përku për të trimat, për të shohin e të studiohin se si jetohin më parë. E kostumet, këta janë kostumet e qiftit, kostumet e kavaricit, që janë edhe më katunde, jo vetë qifti. Kemi edhe një kostum i Kosovit, e i kostum i Shqiperis, një të kostum në bën një durat një shokjata Palëngjëli nga Tirana, në bën një durat se bëm gjemelagjen, që binjakun. Shokjata Jan Arplaku e shokjata Palëngjëli. Kemi libra, shumë libra që në ndërgoj ka Shqiparia në erëtën, që kur ishe mberoxha, kemi edhe shkrimet e mberit. Pra janë gjithë libre mbi studimet e historisë, Shqiperisë e Arberisë, mbi folklorin, mbi gjuhin e tjerat. Sa shkollohen arbresht? A shkollohen arbresht? Shkolla. Universiteti sa kryna? E ndër shkollet, tani tek Italia është një legj që ruan gjuhin arbreshe. E bëhet edhe shkollë mbi gjuhin e kulturën arbreshe. Po, si thashë më parë, trimat foljen më italisht se arbrisht. Edhe print, ata mendojnë se është më mirë të zënë gjuhën anglish o frëngjis. E kështu, na kemi frikë, na thomi trëmbemi, o kemi frikë, se gjuha arbreshe nesër. Na thomi se jo, se ka të vlohet, na luftomi për të vlohet, po është kjo trëmbësi, kjo frikë se mund birët gjuha, se trimat e foljen shumë pak në një. Drejtori Muzeut Etnografik Dimitri Emanuele nuk ka fshehur edhe dëshirën e tij të njëjtë sikur ëndrrën e shumë shqiptarëve të tjerë anë kënd ku gjenden ata për t'u bashkuar një ditë në Shqipërinë e Madhe. Ai shmir
të kishim Shqiprin e male, kjo është Shqiperia etnike, etnike. Se gjithë kanë një gluhë, e kanë të Shqiperia, të Qameria, të Makedonia, Kosovi, Malizi. Po shtetit që jetojnë në afër, ata në partin, në dishtin Shqiperin e male, se gjithë do të komandojin Greqia, Turkia, Evropa, në ngjitha një ndihim, në ndihmoj 1912 vjetë, kur nërmin Vlora, që ai Vlora, si, Vlor, që mbljodh një bashki e madhe e bëri e Shqiperin, Shqiperia kle, e lirë, pas 500-400 vjetë gjips. Po ata nuk u bashkuan, nuk u vënë dakord, e u ndajtën. E kështu kemi një cop, jo gjithnjë. I shmirt ishë gjithnjë, s'kishim një Shqiperi e madhe, etnike. Po nuk duan, ata që janë të fort, ndajin. Cila është porosia jote për shqiptarët e Luginës Preshevës? E mirë, gluhin ka me vlomi, se nëse një bjerë gluhin, në nga është ma aji. Gluha është ajo që na bëne rrimi arbresh, shqiptar, e kemi dashuri për më mdhejun. Ma kur na bjerë me gluhin, u buar gjithë shorqit, së kemi fare më gjë. E thoni dhe një poet, ka si qelia, thoni, ndose ti të vënd të burgu, je i lirë, ndose ti të gjeshjen, je i lirë, ndose ti nëzjerën lirin, ti je burë, më ndose bjarë gjuhin, bërë gjithë shorqit. Qyteti Qivita identifikoi edhe me urën e djalit, urë kjo që kishe një pozitë gjeografike mjaft veçantë në dallim me urët e zakonta. Momentin e partë bënte të trembeshe nga lartësia mbidetare dhe pjertësia kodrave përreth. Friskia senzuale gjallëruese në aturë, në fillim të mbushnin gojën plot ajër, e pastaj, pak nga pak të përhapej në tru për të zaptuar më në fund deri edhe shpirtin. Historia që problem për çdo lloj kohe të ripajton me vetveten dhe botën. Kështu mendon kur je mbi urën e djallit në Qivita. Është ura e djallit. Pse i thon ura e djallit? Se ka shumë vjet, shumë vjet më parë. Gjindjat që jetojnë qift, kishin vetë këtur për të vejin kasibari e afer dejtit, po ndimir në mund shkojin se ljumi rakanjelit sil shumë uj. E ora gjithë van të ksindku, të krije katundit, krijetari, e i than ti ka të bësh njur për të natë shkome, edhe ndimir jo vetë ndëverë, se ndëverë është më pak uj, e aj van i thritin muratorit, sa na të pagu me të ban njur për të shkojin gjithë njerëzit. Po aji, vate punoj gjithë ditin, po natin, ura, shembaj, veni posht, e nga herë, e ndruon murator, po aji punon i ditin, e natin, ura, bini posht. Tani kam i thresme më të mirit mjesht, në krye mjeshtir i math e shumë i urt. E i thanë në e bënd të udhen, ma ju kino më pagune mirë, a i kino më jeni shumë të hola, ata thanë na të jami të hola sa do, ma ti ka të bësh urin. A i kuptoj se ish
Na i thomi djali, i thomi rasasia, thonë pljekët. Rasasia që e shullan një urin natën, e i thriti, a i e së vetë, sa vetë e vetë, u vatë e natën, i thriti, djali, ta i duol, sa u kam bëjnë pondën, që do ti, sa u të ndihin, t'ja për ndihmin, të bëmi urin, po ti ka të mjash, të parin të shkon, mbi urin e re, a i tha, te jami. Eura, tek pak dit bën pondin e ri, eura, arrivoj dita që kështë bëjnë inaugurimin, eftën gjithë me i fri, me bandin, këndojin, sindku, prefeti, prifti, papasi, një si thoni prifti, gjithë gjindjat, ka krye mjeshtri, sa ju qindroni, ata bële qindruan më largu, ka ponde, a i mua një kacik, një kacik. E suar këtu, e ishtu të ponde, e djali, kljej përkeshur, e u rajgjua, u bën, i keq, e ushtu posht e bëri gollat, kështu të mëdha. E kjo, legenda se krye mjeshtri kje më i urtë se djali. Para sa vjetëve kjo është? Që sa vjetë është kjo? E është ka shumë vjetë që na në manguedime. Ka shumë vjetë. Qyteti Qifti është i rrethuar me ullinj, me trupa shumë vjeçar ullinjësh, të cilat në plantazhet e tyre dukeshin sikur një galeri e veprave artistike, skulptorëve të mëdhenj botëror. Një qytet tjetër pranë Qiftit arbresht është edhe Frascineto apo në gjuhën arbreshe, i njohur si qyteti Frasnit. Ky qytet ka një kishë dhe një bibliotekë arbreshe themeluar nga një prift katolik bizantin, Antonio Bellucci, në vitin 1934. Frascineto gjithashtu është një qytet shumë i largët e që edhe më tej këto vende janë ende të përgjumur. Ky vend daton mes viteve 1470 dhe 1478 nga refugjat shqiptar të cilët edhe u vendosen në fshatin e afërt të Eni Nanës në të njëjtën kohë. Ka shumë për të shqyrtuar në këtë qytet, por ju si shëtitës do gjeni në përrrug një botë qytetarie dy fish të kulturuar. Sa ishim në Frasnit, ne ishim mysafir të kryetarit komunës së këtij qyteti. A im me zemër dashuri e shpreur i gachem që të bëj edhe vlezrimin e komunave Presheve Frasnit në mënyrë që të ndimon e vendosit ta në aspektin arsimor, duke u krijuar mundësit mira studimi në Universitetin e Kalabris. Kryetar, sot keni propozuar që komuna e Frasnitit, bashkia e Frasnitit të vlezrohet me komunën bashkine Preshevës. Cili është komenti juaj? Është për ne është një vend shumë i mirë. Është e dita herë që na vlazërohemi me vlezërat e tonë ka Joan të detit. E bëm një herë me beratin, kur ishë e 1910 vjetë e nëndë, e jeme bëmi nëni. Nëni shkuan 10 vjetë, 12 vjetë, e bëmi me ju. E bëmi me ju, me Kosovin që ahirë në nëngishë, tek 1999 ishë nëngish autonom. Nani është autonom, e ndihemi
shumë më afer neve. E duhet lidhmi më shumë këtë lidhur, si thohet. Të bashkuani. Çfarë do ndihmoni Preshevën? Na duhem se kulturën arbreshe e bashkë me atë të Italisë, mund e shkojem popullit Kosovar. E do të mbjedhjem këtu studentërat e Kosovës të mund bëjen skolet këtu në Italit, në Italit. Qëfar do t'ju thoni shqiptarëve të Preshevës për mes televizionit? Se është në qikë det i vikër që në ndanë, ma i ndihemi shumë afër neve. Faleminderit. Falet gjithve. Edhe nën kryetari komunës së Frasnjitit, Michele Greco, për Radio Televizionin Preshevë, ka folur për jetën e arbreshëve në Frasnjit, për karakteristikat e këtij vendi dhe për vajin e verën, me të cilat karakterizohet Frascineto për kultivim kualitativ. Ai nuk ka fshehur edhe emocionet, mallin për kombin e tij që jetoi në regionin ndara anë kënd botës. Përderisa ne bisedonim me të, rridhnin lot gëzimi për komunikimin ndërnjerëzore shqip e arbërisht. Ju jeni nën kryetari bashkisë Frasnjitit, cila është historia e Frasnjitit? Na erdhëm këtu prindrat tanë ka 500 vjetë që jemi këtu. Mandaj jemi këtu bën katundet, bën horat e 500 vjetë mbajtim tradit, mbajtim gjithë të rremet e këngët e Shqipërisë 500 vjetë prapë. Mandaj ndër Pashkë, të martin e Pashkëve, këtu Frasnit i hreqin edhe katundi i valeve, bëm një fest të madhe, që gjithë ditën këndomi Pashkët e Frasnitës, e valeve të e Frasnitës. Këta vale, do me thonë, raprosendojën propju una vittoria, una battaglia di Skanderbeg të martjen e Pashkët. Ndihini këtu të martjen e Pashkët e shini me sitet të uaj se janë prupë këngat e Kostondinit e Jurundinit e një serua tradit që bëkshin 500 vjetë prap njëra sot. E ndërë në mbajtim gjuhën njëra sot, e mbajtim propu për këta shurbise që qemë shumë të lidhur e shumë bashkuar me Shqipërinë e me gjakun tonë e Albanisë. Si jetojnë sot arbreshët këtu? Si foljen sot arbreshët? Dhe si jetojnë, qëfar punojnë? Arbresht këtu Frasnit kështë një katundë që punon mbi verën e mbi valjt. Jemi për poshtë Pulinit, është një katundë që jemi 500 metra mbi ujit, mandaj bëhet vera mirë e valjt mirë. E më të shumët janë gjithë gjindë që janë mbi këtë dhe e shurbejën verën e valjtë. Qëfar porosie keni, qëfar mesajji për qytetarët e Preshevës, për televizionin tonë? Ato që ju thomu vëlezërat tanë, ju thomë se me gjithë zëmër, na ruën 500 vjetë. E mbajtë në gjuhën tonë, e mbajtë në tradita, jemi këtu sot bashkë me ju e folmi atë qikë arbresh e atë qikë shqiptar që mbajtë njëra sot. Ma është gjaj një shurbes
shumë shumë i madh. Mandaj ju rrini më bashk e më afruar se në vetëm na 500 vjet 10.000 kilometrë ka Shqipëria, ju që kini vlezërt duaj në Kosovët e në Shqipërit e në Macedonit, mund të mbani angorë më mirë se na. Haurim e njithë. Shumica arbrezhve sot kanë fetë veçantë. Ata janë të krishterë të ritit lindor, por përmbahen në autoritetin e Papës Katolik. Pas vdekjes së Skënderbeut, Osmanët morën Shqipërinë duke i detyruar banorët e krishterë të konvertohen në Islam. Shumë prej tyre kanë refuzuar dhe kanë ikur në tokat italiane. Legjenda tregojnë se edhe djali i Skënderbeut i është drejtuar emigracionit. Pjesa më e madhe e emigrantëve shqiptar në Itali rrinin nga hapësira qendrore dhe jugore shqiptare ose nga Greqia. Për këtë fakt flet jo vetëm forma toske dialektit italo-shqiptar, por dhe liturgjia ortodokse që ka patur apo kanë edhe sot pjesa dërmuese e komunave shqiptare të Italisë. Kleri latin u përpoq me disa suksese për të konvertuar italo-shqiptarët në ritin latin. Shqiptarët e krishterë që mërguan në Itali në shekullin e 15 dhe ato që pasuan në dy shekujt e tjerë, ndiqnin ritet fetare bizantine në gjuhën greke. Një pjesë e mirë e shqiptarëve të krishterë bizantin kishin lidhje dhe me kishën katolike të Romës, ndërsa të tjerët, me ardhje në Itali, ju nënshkruan ritit latin duke vazhduar me kokëforci të ruanin identitetin fetar bizantin. Tani, edhe në këto kohë, kisha ka dhe mutej rol veçan të karbreshet, Mesha në kishën e Frasnjitit këndohet në gjuhën Shqipe. Kemi takuar arbresh, se si jetojnë, çfarë punojnë, si shkollohen, por na intereson edhe feja. Çfarë është feja e arbreshve këtu dhe sa ndikon në shoqërinë ku jetojnë? Fejnë që kemi na këtu, filon nga Shqipëria e Jugut, nga Himara, nga Epiri, në shekullin 15. Jemi me rritin Bizantin grek, kur Ohrida ishë me Konstantinopojen, e për këtë veshja ime, kjo kishë këtu ku ne gjëndemi, na dëfton bukurit e rritit Bizantin grek, që na kemi këtu ka 500 vjet. Për këtë kapipamja e fes, na lidhemi me besimin e Nices, 325. Vjen me thënë, na jemi me rritin Bizantin grek, e kemi tipikonin, e kishës e shënjte, e Konstantinopolit. Jemi si ortodokset në të gjitha, po vetë se nuk jemi ortodoksë, pse jemi nën jurisdikcionit e pape në Romës. Por në shekullin 15, atrat tanë, priftrat tanë, feja jonë e gjithë besimtaret, ishen nën jurisdikcionin e Ohridit. Sa ka ndiku me mbijetuar bresh këto feja? Feja ka mbijetuar për 5 shekuj, deri të rritë është ti. Ju me ndonën, se ki këtu në gjithë me luar në 1490, që u bën kapitulimet. Kjën e të kohë, deri sot, na jemi besimtar, beznikë të kësaj fejës ortodokse, katolike, me rritin Bizantin grek, jo me rritin roman latin. Jemi të kjarkulluar nga këta katunë në këta fshatra, po jemi si ishulla me rritin Bizantin grek. E kemi gjithë bukurit e lindore. Me këngën, me liturgjinë është në Janit Krizostomit, me tipikonin e me të gjithat të tjeret. Ashtu si kemi në këto kritje e në gjithat të tjeret. Kjo na nderon, kjo na zbukuroj rrugën, kjo na mbrojti në gjdo moment atrat tanë, në rrugë të vështira edhe në kokë shumë të vështira.
Faleminderit ju. Një gjuhë para otomane ruhet ende nga këto komunitete, entuziast gjuhësor vinë këtu për të studiuar. Gjuhar breshe rrjedh nga dialekti jugor shqiptar tosk, por ende ruan gjithë arkaizmat e shekullit 15. Interesante, gjuhar breshe ishte vetëm një gjuhë e folur deri në vitin 1980. Pra, fjalët e shkruar nga Pal Angeli në vitin 1462 janë veçanërisht rëndësishme. Gjuhar breshe është me interes veçantë për studentë e gjuhës moderne shqipe. Ajo përfaqëson dashuri, gramatikën dhe fjalorin. Megjithatë, gjuhar breshe ka qenë ndikuar më shumë nga dialekti italian. Përkundër asaj se dalloi gjuhar breshe nga shqipja jonë, ne nuk e patëm vështirë edhe për të komunikuar me qytetarët frasnjitas që ishin mjaft të dashur. Ata na ftonin në shtëpitë e tyre të çmalleshim me ta, duke folur për popullin shqiptar. Edhe më tej ka ende një ndjenjë tek familjarët arbresh me cilën i referohen, citoj: ne jemi me njëri tjetrin, një popull dhe një gjak. Këtu jeton ti arbresh apo? Na këtu jemi arbresh, një. Albanese. E kështu. E ju, si folni si na? Jo. Allora, e zoni vetë në që kështu, sforzare pur al ndryshe, masim. Ndryshe, pak më ndryshe. Pak, e kapirë në qikë. Kapirë në qikë, pur. Se na të vijem në atje. Na va ma letero, atë në të vitare të keva. Atje ke ke jetu? Në të vitare të. Ishë kandone tedesko, e puru foljem si e forca si ju, njëra të dëjem. Dopu, unë bjothëm dhe katon të tonëshit, dopu që bëmin një qikë sakrificë. Sakrificë, shpi, nga mbanja, se na im shoqis kondazino, bëmë vinjeti. Ma ti jam e qasën për puktunën. Në nga se na isho me këta, unë në kam përgjë. Kisha. Janë edhe italianë që bëjën kamanë. Janë bëshkatë. Ka dhe italianë, apo më pak italianë. Vicionani të mundanja. Shumë gjindë që falë italianë. Tu është për plombanet, për një që martua, il marito është italianë, inzoma. Si parla italiano. Po. Nusë forestieri në Gjistano. Liven bitë në shkollët, janë gjithë italianë, po janë gjithë italianë. Hajon është e biret. Italisht. Si ishen mama tona. Pastaj martohen me i. Kapir me i. Na dimi tuta se jemi anxiane, pero... I filli sot faljen gjithë italian. Dhe në skollet gjojen gjuht. Nuk din të flasin. Te nglis. Nuk din të flasin. Faljen nglis. Mirko nuk flasin. Jemi kështu. Allora. Ci ne presa gjithë për mërë. Ciao, tante belle cose. Ciao. Gjatë udhëtimit tonë në territorin e Kalabris, në bëri përshtypje se gjitha lokalitetet arbreshe janë të shkruara në dy gjuhë, në gjuhën italiane dhe në gjuhën arbreshe. Rrugtimi ishte shumë i lehtë, sepse ndiheshe më lirshëm dhe më sigur tek vlezrit arbresh. Çdo herë kur përmendim arbreshe, na kujtohet edhe historia një këngë shqiptare 600 vjeçare, O e bukura more. Kjo këngë mërgimi ka qenë njohur dhe e dashur jo vetëm për arbreshët, por edhe për arvanitët e Greqisë dhe shqiptarët e gjitha trevave, e cila përmban në vetë vete. Po thuaj se gjithë sekretin historik krimit fshatrave të arbreshve të Italisë. Por shumë pak e din se kujt i kushtohet kjo këngë. More është Peloponezi i sotëm i Greqisë, një treve madhe së cilës grekët i kanë ndryshuar emrin nga More në Pelopones, dhe kënga O e bukura More memorizon kujtesën dhe mallin e një atdheu të humur.
është një toponim i këtij vendi nga ku larguan shumica arbrezhve të cotëm të Italisë. Kjo është ndoshta kënga më e vjetër shqiptare që mbetet gjallë akoma edhe në ditët e tona e që vjen në rrëfej nostalgjinë e madhe për sekretin historik të krijimit të komunitetit arbresh të Italisë. Dokumenti kësaj këngë për herë të parë gjendet në dorëshkrimin e Kjeutit, botimi vitit 1708. Më pas këtë material do të ribotonte në librin e ti, filologu arbresh Dimitër Kamarda në vitin 1866. Në këtë lëndë është publikuar teksti kësaj këngë i shkruajtur në Shqip, por me alfabet grek. Mirë po, edhe më tej, nuk dihet se cili arbresh i këndoi për herë të parë këto vargje kaq të thjeshta, por që mbeten gjallë dhe këndohen po me të njëjtën dhimbje edhe sot. Arbreshët janë të prirur të recitojnë dhe të këndojnë bukur. Trashëgimtar këta të artistëve të njohur arbresh, të penës së shkruar të gjitha kohrave të letërsisë sonë. Çka të kujtohet më shumë, në një poezi, në një këngë arbreshe, çka të pëlqen ty më shumë, me këndu ose me recitu? E vjershet, na kujtomi shumë vjershet që këndojin plek të johon, vjershe mali, vjershi... Vjeshet e martezit. A mund me ne i thonë dhe një? U, në në kam një zërë për të këndonjë, që e mund e recitojnë, mund e recitojnë. E kujtojnë kur këndojnë vjeshin e martezit, ishin shumë të bukura vjeshet e malit, që e versi d'amore, thome il tishtë. Vjeshe mali, që i këndojin më parë nën dritaren e vashe, vashezve të, o kopilje, na thomi kopilje, o vashez, vashez. E kështu thojin, mojti zëmir, mojti mal, mole kuqe, shegi ardini, ke atasi si kokje skini, zbardin si bora, në shesh pulinit. Ju e kuptuat këto fjalë, janë shumë të bukura, që janë një vjersh dashurije, vjersh e mali o dashurije, versi d'amore, për vashëzën e dashur. Paraq me mosë, paraq me mosë, paraq me mosë, njari e ke, ti unë djeti, di undje ti, di undje ti, om bëjen sita, di undje ti, di undje ti, di undje ti, om bëjen sita. Një torte e ëmbël me format të ndryshme duhet plotësohet me marmelat prej fiku. Kjo është edhe një nga ëmbëlsirat më të vjetra arbreshe. Nga ajo që pam në qytetet Qivita dhe Frasnjit, mund në sigurojnë se një popull mund të mbaj kulturën dhe gjuhën e vetë, edhe duke mos jetuar në trojët e veta etnike. Komuniteti arbresh u bë historikisht pararoje një fluksi që nga trojët shqiptare të Ballkanit, kur mori hov nga fundi i shekullit 20 dhe u drejtua në Perëndim, duke karakterizuar historinë dhe duke kuzuar identitetin e vetë të këtij komuniteti. Nëse i shikojmë pak me objektivitet, shikojmë se si identiteti shqiptar karakterizohet në një pjesë mirë si identiteti farkëtuar nga diaspora dhe ky referimi shërbeu edhe komunitetit arbresh kur përballoi krizës së saj më të thella. Në gjenjën e re, arbreshët po luftojnë deri sot me sukses me gjitha vështirësitë objektive për mbajtur të gjallë gjuhën, kulturën, traditat e tyre edhe kur jetojnë jashtë komuniteteve të tyre historike dhe në diasporën e re. Komuniteti shqiptar në Kalabri është mjaft i afirmuar në këto shekuj bashkjetese dhe ka përkrahur e ndihmuar shpesh edhe komunitetin italian. Sot arbreshët përbëjnë pakicën më të madhe etnike në Itali, qytetet e tyre vendosura kryesisht në krahinat jugore, të tilla si Kalabria dhe Bazilikata. Çdo pjesëtar i mërgatëson në diasporë është një përfaqësues që prezanton jo vetëm vetën si individ, familjen, por edhe trevën. Ajo është një përfaqësues tipik dhe i drejtë i popullit dhe komit shqiptar,
është një plis dheu i humanizuar i vendindjës dhe jatë dheu të vetë, i cili kudo që të shkoj në ruzullin toksor, e i përveç malit e nostalgjis, respekti dhe dashuris në jatë dheut, bartë me vete edhe mikpritje në bujarin, sinceritetin e fisnikrin, besën e zemërgjersin, virtyt e këto që e shquajnë dhe e stolisin si pjestar të denjë një populli me kultur të lash autoktone, banori Balkani dhe Evropës nga ana tjetër. Ky është identiteti i tij kombëtar, kudo që gjendet ai. Me një fjalë, pjestari mërgatës shqiptare në diaspor është si një ambasador tipik original që në mënyrën më të denjë manifeston cilësi dhe tiparet e kombit.